pa shut up Speedy? Bro, Speedy ma shpejt. Bro, që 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 i venca. Oh, shpëtëm. Jo, përshëndetje kejtve, mirë se vini njerëz me një video të re. Koko të bëj me pak, pak, pak horror shqipet e mia, mirë se vini kejtve. Mirë se vini te loja Stranger Things, te një lojë shumë shumë e mirë. Dhe me thonë pa humbër kohë pja nismi po lujmë, ok, kena të bëjmë me qëta dy person, personat, po po jena një me njëherë me lujt, let's go. Ok, shqipet e mia jemi, ok, ghost told, I can't believe we have to go work this late. Nuk mu po muj me besu ps, që kena me shku në punë që ka që vonë. Kom, kom flet shumë mirë. Ok, jemi me një kambi ose furgon. Radio po po fol. Oh bro. Alarm. Një shejtan apo demon i dreq është i mbyt njerëzit. E, shumë mirë, bravo. Tash me dikon pas mi me mi anis, do me thonë shqipet e mia, bravo, shumë mirë. Tash kena mungu në auto, me thonë, tu thonë ka, ka mu myt edhe mu. Oh, bro, what, far loje, ka ka, okej, që, që ki furgoni, ka ka shumë i bukur, shqipet e mia. Që mi isha po ndodh. Oh, bro, një kaprall. Oh, shit. E shkel, oh, zoti, zoti jem, çka, çka ndodhi? O, zoti jem, makina është në zjarr. Bro, what? Bëri qova shke muzika se copyright se kuku. A, qështu ka me lujtë ne, me qëtë personin e? Okej. Objekt get, e, a, do të me gjetë, me, qysh, qysh me, qysh me thonë be shqipet e mia, me fiki zjarrin, oh, e kena myt një kaprall. Ah, kështu të që e shpia shqipet e mia, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, shumë grafikën e fortë, pas ka pas zotin, po, ma shpejt shkaj, nëse s'ka ka më sekunda, po... Ah, okej, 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 kena më një... Që me thonë kjo, po, si pumpë, jo, so pumpë, është si me mi shuk zjarmin që përdorin zjarrfiksat. Bro, është një lojë horror e shqipet e mia. Na myt një kaprall. Okej. Pe... Ka mujt mu mu djeg kerri, mu mu, mu me bo bum. Ka mujt me eksplodu kerri në hava. Më do të shpejt me dal pi këtij venit. Ama kerri o shumë, shumë i prisht. Qysh mi ja bo? A, po do të m'ja gjetë pjesë të kerrit që i dohen për më ndreq, okej. A, që kom po mi qëtë me të kajtër, të shkoj të qej kerri. Okej, okej. Bro, që më kall kerri, bro, dëllë që i kaprolli, nuk e di. Okej, po vazhdoj me tjerat. Me thonë edhe dy pjesë të kam e që kjo dhe që e nalë bro shoh janë a. Bro shoh që e gjelbër tha, what? Okej, okej, s'ka lidhje. Shumë një, pasha zotin shqipet e mia, nuk e di a ka Robloxi loj me qësi, me qësi grafike shumë të fort. Që e boj se mirë u doka, se je shumë, okej, a bro. A jo mos ka ka kon, kjo ka kon të kjo teleferika, shumë i thonë. Bro, shumë një lojë e mirë. Ose jo, jo, pe bojnë ma qështu, qështu karakterin. Bro, what? Boni telefoni, shit. Okej, që po të... Okej, the car is fixed. Okej, mujna tash me ndreq kerrin, po thot. Është kompletu makina. Oh, wow, për një me kom myt një kaprall, pja bën këtë djallë, jone. A Jo, shqipet, po thot shqipet e mia nuk bën kurkush me di që e kom shkel. Se më një më dënu, okej, okej. Më stanin. Okej. Oh, bro, kina ardhë te ky petroli. Okej, okay, do të me bo well we Well we Ah, më në fund më rrejtëm këto. U bro, shan kjo shkretin. Do të me gjetë një qels për me një të kjo, të kjo vendi. A po një me është kjo puna jem është shumë shumë vonë, bonohet. E di, veç do të shme bo këtë punën. Menaxheri jem tha... Ok, në, nësë në lexova këtë se s'ke... Ok, po thot me gjetë një qels. A, që po, po ma qëtë. Bro, kjo loja Roblox do shumë e mirë në dorose se ta kallzon dhe ku janë senet. Okej. Ok, kena gjetë çelsin, hina. Ok, we're in. Ok, kena hi. Ajde tash ta fshim që të bërllogin shaka ka për toke. O bro, po shumë be po, po, po lë ka kja. Ai, bur. Ok, kena hek. Pas kësi pas mja. Bro, ok, ok, pe hek mi. O, ka ka shumë e mërzetshme shqipet e mia, se shumë po, po vi ka me hek qëtë bërllogin. Bro, shumë po lyp ka me hek këtë bërllogin, shit. Okej. No, tash po thot gjuje, gjuje në bërllok thesin. Okej. Okej, pe gjujmë. Shumë e bëm. Okej. Ush, më në fund e kryta. Po thot pi, më në fund e kryta. Tash pi priti këto farë që me thonë këta blerësit ose ku ku së më natë. Që i thojmë bro, nuk e di se kurse nuk më thonë, oh, polic. Okej, një polic, shqipet e mia. Një polic. Okej, hajde. Bro, shokim si magjistar, eh, police officer, have you, you good? Ah, po më thot, a e keni po, a e ke po të një farë, që me thonë, një farë që ata që e qëtë një qatë farë demonin, qështo? Ha? I'm gonna put it on your front door. Po thot, e keni po, dhe tha që të letrën pe lënë ofër e, teje, që të në ta shohin kejt, mos e kanë po. Yes, be super careful. He was made I thash unë, veç keni kujdes, se po më vjen mu tani, oj, se më shtanin. not hesitate to kill all of you. Alle do të pe pas shumë kujdes se i mundet me, me ju myt tanëve. Okej, bro, në vetë jam, nuk jam në ekran, bro, nuk e di pse tha ky polici. Bro, më tha. Bro, shapa që të? Sen, okej, okej, okej. Do të fshin se ne? Po, okej, yeah, this is, is crazy, Venca. Oh, Ven, Vencna e pas ka emrin që ky. Venca, okej. Që ky, po the ka që karakteri Venca, okej, Speed. Eh? Që po shut up Speedi? Bro, Speedin e kanë qitë. E shef si, hey, I, I get a, a po, what? Oh, wow, i shef Speedi ka ka këto, okej. Në vëlla, se... Ah, po do të mja qitë. Këto, bro, nuk e kuptova që të shake, shove që kjo? O, bro, nuk e di. Ah, ah, po, pa ka ka diçka me hangër, bro, nuk e di. Ah, a kullore a sha, jo më ka ka që me thonë, si kafe me shllag diçka. Okej, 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 po presëm që të... Që pa shara pra i shof speed, e bëjmë vlla një foto? Që kam bo për Roblox e i shof speedin. Ki famshëm o bro, sa subin e ka. Bro e ka një far, një far zoni Kjo lojë edhe pse s'po më lem ja jo këtë far Ah, okej, okay, okej, okay, okej, okay, bro, vëllai po harroj shumë na për lojë në Roblox. E, faleminderit që më boni qët boba, o bro, që, që sa pjesë boba. Bani kujdes që mos vdes. Ah, bro, dhe ai shef Speedy, kjo më kerrin që ka këtë kerr. Dhe ai shef Speedy më boni ki kujdes, ki kujdes mos vdek. Okej, po presim që të tjerë. E, ki kujdes mos vdes, pse më tha? Ai shef Speedy më ka dhonë një, një vibe të keq, një ndjenjë të keqe, Dustin. Kush është Dustin, vëlla? E kam nevojë me bo unë të let nevojën tem. Më vin dim. Okej, bro, shumë e bote. Të rambull, oh, bro, e ka sulmu më duket këta, sh sha me bo. Po thot, thirr ambulancën, okej, okej, tash për ta thirrë, oh, bo glitch loja. Bro, sha kjo muzikë? Mos më thuj se qaj e, vend sa vje. Hey, what is e, shka, çfarë emergency keni? Dikush ka nevojë për ndihmë. Bro, me bo mutin, jo po i ka, e ka bo mutin në dysheme, me thonë, që me thonë tepe. Okej, ambulancë ka mrri. Sot shpejt. Oj, ne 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 fliqe diçojnë më motik mëre që. Eh? Oj, qëre mërë dy, dy qil? A bro, sha që ky furgon? Ajo mërë ky furgon jem ku ka konë, okej, okej. Furgoni jem e shqipe. Okej. What is that sound? Qa ai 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 sound? Dika është të ardhë. Okej, po do të me këshyrë. Oh, pi qatyt. Okej, okej, tash po shkoj për këshyri. Shumë një lojë e fortë ka, po më pëlqe, po nështë jo shumë e shkurt. O, ka, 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 ka një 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 farë si tuneli që të poshtë, si këta të kanalizime që i përdorim. Që ky zoni po thot po vje piktuit, hajde ta qelmi. Aha. O, mot! Një, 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 një mot, më falë shprehjen shqipet e mia. Një mot. O, tash po thot, bro, nëse i, ja, s'po të me hy. Okej, po thot, le, le të kthehemi në punën të on. What? Far kjerë keq kë? Sammy. Kush është Sammy, bro? Uh, shqipet e mia që kjo i... Oh, nice car you got. Wow, far far kërri të fort paske, po thot. E, po, njeri, veç ashtu e kam, hajt. E, po më shqitët. Ato stil të bra, a din të ajo loja Brainrot që është shqipet e mia në të po të mi, a u do me thonë kjo ka, ai që me thonë shefi i qateve, a? Që, që i vensa, Chris, është të bo shumë shumë terror në për, në për këtë venin. Jam shumë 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 e faqe s'po nej si jo në këtë orë. Bro, shok më hip. Okej, do me thonë, po do të më bo një qasi kafe si të speedit. O shqipja, mo pse i çdo i dyti po ma bën? Ishallah s'vje që i vensa, bro, what? Që mere, mere, mere. O, që, që kjo ka ka kone mirë, okej, hajt. Bro, what for kerri paska? Uj me hyp? E, gjithashtu, pa që fat me punën tonë ma boni. Okej. Që ky semi, oh bro, a që ky ka ka? E boni, ose vdekje, ose, veç pak, ose vdekje, ose jetë. E po bën telefonin, në ashtu më të më konë menaxheri. Guys, S'qaj semi, shop and I saw something crawling out of that sewer lid. e kom lënë diçka aty në dyqan edhe mas dyqanit u kon të di, dikush edhe kom shel ki dyrt. Çka u kon? Qysh u kon? Just lock the doors. Ma baj ka që ky semi që ke veç më sheli dyrt. Mi më shel dyrt tasht. O, po thot mi më shel dyrt ma shpejt. Bro, që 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 i venca. Oh, shpëtëm. Bro, qa ke më ky sen. A ti sa shpejt shqipet e mia më kanë zonë? A ti më shqipet e mia sa shpejt më ka zonë? Pasha zotin, a ti sa shpejt më ka zonë? Bro, nuk e prita që të zënë ka të shpejt. Okej, okay, dhe me thonë shqipet e mia, që kjo ke kjo video e bukur. Inshallah ju ka pëlqy, bro. Kush do ky se zok. Okej, dhe me thonë që kjo ke videoja shqipet e mia, i dua shumë, shihmi video tjera, bye bye. Like, subscribe, comment, bye.